Vetëm 3 ditë ka mbetur deri në skadimin e afatit për përmbushjen e pikës së 10 të agjendës reformuese, e cila parasheh miratimin e kodit të ri zgjedhor. Megjithatë, procesi mbetet i bllokuar për shkak të mosmarrëveshjeve politike mes pushtetit dhe opozitës. VMRO DPMNE akuzoi opozitën të udhëhequr nga LSDM-ja, Levica dhe BDI-ja se kanë bllokuar procesin për miratimin e kodit të ri zgjedhor dhe se nuk po angazhohet për rregulla më të mira zgjedhore, por që ligji të mos miratohet fare. Zëdhënësi i partisë Valentin Manasjevski deklaroi se pas një periudhe të gjatë kishte ekzistuar një mundësi reale që kodi i ri zgjedhor të miratohej me një konsensus të gjerë politik. Sipas tij, për muaj me radhë, të gjitha partitë politike kanë marrë pjesë në bisedime, duke harmonizuar tekstet, pranuar propozime dhe kërkuar një zgjidhje të pranueshme për të gjitha palët. Në vend që Maqedonia të tregonte pjekuri politike dhe të dërgonte mesazhin se ligjet më të rëndësishme mund të miratohen përmes marrëveshjes, opozita zgjodhi përballjen dhe kalkulimet e politikës ditore. VMRO DPMNE mbetet edhe më tej në qëndrimin se opozita duhet të ulet dhe të dakordohet për atë që kërkon, ndërsa ne do të pranojmë më njëherë një marrëveshje të tillë, me qëllim që të lehtësohet procesi i votimit të diasporës. Manasjevski tha se në momentin kur marrëveshja duhet të finalizohej, LSDM-ja, Levica dhe BDI-ja u tërhoqën nga procesi dhe bllokuan përfundimin e tij. Nga VMRO DPMNE vlerësuan se përgjegjësia për mosmiratimin e kodit të ri zgjedhor dhe për mundësinë që zgjedhjet e ardhshme të mbahen sipas ligjit aktual bie ekskluzivisht mbi opozitën. Ndërkohë, qëndrimi i LSDM-s është se ata nuk janë kundër reformave zgjedhore, por se duan që të parandalojnë krijimin e mekanizmave për manipulime zgjedhore. Kujtojmë se partitë opozitare LSDM dhe Levica e kanë bllokuar miratimin e kodit zgjedhor me mijëra amendamente. Nëse ndryshimet nuk miratohen brenda afatit, vendi rrezikon të humbas 4 milion euro nga fondet e Bashkimit Evropian të parapara në kuadër të agjendës reformuese.